Rivizi, dhe këtë përgaje që këta kanë, do të artikulojnë ju në votën e juaj në përgajen tonë, temën në serët, sigurisht edhe të koalicionit Livizës me Drejtësi, zotris Mustafa. Andaj, kë masovitet i rinis, këta njerës të vëtëshëm, të cilët kanë qenë, të palëgëndëshëm në rrugë timin e tyre 27 vjeqarë në Lirën Demokratike të Kosovës, të konfirmojnë se kjo Lirën Demokratike të Kosovës është duke frëmuar në kohën e Ibrahim Rugovës. Atëherë, ju, në mënyrë masovike, ashtu si shdeni ju, të jetërnë gjithë ata të cilët po hezitojnë ka pak me orme për të bime, por sigurisht për vjetë dita e 11 qërshorit të përfundan orari e votimit, bashkë me juve, bashkë me neve, do të festojnë fitore në modhe dhe me këtë fitore do të japim fund një qeverisjes e cena qeverisje e ka këtë vendin mrapa, por ne do të jemi ata me zërin e tonë. Fjallën e juaj do të përcilët në parlamentin e Kosovës. Parasit e juaj do të përcilën me përkushtim. Do të vizitojnë shpesh. Keni më bimë se deri tash pengesa tjera kanë bo të pamës me vizitën, po tash e tutje, ju do të në obligoni me vizitu dhe me përkrah komunën e Ljubljanit ashtu si që i ka hije një deputetit parlamentit Kosovës. Kryetari ka gjen i gjitha komunave të Kosovës është të i priksoj përshatit, është të nga përkrahë mënyrë të parezerë me një ekip të shkëllqyshme që e ka qeverisë komunën dhe sot edhe të qeverisë komunën edhe në 4 vitet e anshme pa dyshim. Kjo masoviteti juaj, kjo përkrahje juja që përna bojët me është një konfirmimi përkrahjes të zgjedhjeve të vjeshtës dhe finalizim apo kurërzim i një fitores në vjesht pa balotaj e tash me votat e juve ne do t'jem parlamentin e Kosovës. Ju falënderit e përlimit.